Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Shumica në Maqedoninë e Veriut është e bindur se Partitë Maqedonase do votojë ndryshimet kushtetuese. Në intervistë për Elsat, zëvendës kryeministri Fatmir Bytyçi u shprej bindur se sapo të përcaktohet data e zgjedhjeve parlamentare, VMRO DPMNE-ja do të ndryshojë qendrim. Çdo ditë më shumë shohim se bie kundërshtimi nga vetë partia opozitare dhe çdo ditë më shumë mendohen të gjejnë rrugë se si ndryshimet kushtetuese të ndodhin, deklaroi Fatmir Bytyçi. Sipas tij, askush nuk flet nëse do të ndodhin, pasi është vetëm çështje e kohës nëse do të ndodhin në nëntor, apo më njëherë pasi të bijem dakord për zgjedhjet. Bytyçi shtoi se LSDM-ja mbetet në qendrimin, që sapo të votohet nevoja për ndryshimet kushtetuese të shpallin zgjedhjet parlamentare. Mbetet ende në fuqi vendimi për liberalizimin e regjimit të vizave për Kosovën. Mesazhi vjen përmes burimeve nga brenda Bashkimit Evropian, njofton Radio Europa Lirë. Reagimi pasoi një deklaratë të presidentit të Francës, Emmanuel Macron, i cili gjatë një konference për shtyp në Tiranë tha se Franca e ka lënë pezull çështjen e liberalizimit të vizave për Kosovën. Burimet diplomatike sqarojnë se nuk ka mundësi që një shtet në mënyrë të njanshme ta pezullojë liberalizimin e vizave për një shtet tjetër, dhe se kjo mund të bëhet vetëm përmes një rregullore nga Këshilli i Bashkimit Evropian. Sipas këtyre burimeve, brenda Bllokut Evropian, thanë se Franca s'ka bërë asnjë kërkesë të tillë. Edhe nga zyra e shtypit e presidentit të Francës, thuhet se nuk bëhet fjalë për pezullim, por për rrugtim që pritet të ndjek Kosova. Deri më sot, mbeten ende në fuqi vendimi se nga 1 janari viti 2024 qytetarët e Kosovës pritet të udhëtojnë pa viza në 27 vende të Bashkimit Evropian, të cilat e përbëjnë tashtu quajturën zonë Schengen. Nga opozita shqiptare ka rezerva për qëndrimin e mbajtur nga Franca për çështjen e vizave me Kosovën. Ish kryeministri Sali Berisha tha se pritshmëritë e tij ishin që të kishte sanksione ndaj Serbisë. Sipas tij, kjo nuk është mënyra se si zgjidhet çështja e Kosovës. Prisja që presidenti i respektuar francez njoftonte sanksione ndaj Serbisë, po politika e sanksionimit të viktimës nuk mendoj se është një politikë e cila mund t'i shërbej, avancimit të problemit. Ballkani ky është, por të mendohet se mund të ecet me locus minoris rezistence, nuk funksionon. U provuar kjo. Ndërsa Ministria Punëve të Jashtme dhe Diasporës e Kosovës ka shmangur një koment të drejtë për drejtë për deklaratën e presidentit të Francës Emmanuel Macron nga Tirana. Përmes rrjeteve sociale, Donika Gërvalla ka shpërndar flamurin e Francës, teksa ka përdorur shprehjen japra. Ndërsa presidenti Serbisë Aleksandar Vučić përshëndeti qendrimin e mbajtur nga presidenti i Francës Emmanuel Macron. Fillimisht Macron paralajmëroi Kosovën me pezullim të vizave, duke akuzuar palën kosovare se s'po i mban fjalët. Dhe nga presidenti Serbisë Aleksandar Vučić të dënoi sulmin terrorist të 24 shtatorit në Banjs, ku vdiq reshteri policor Afrim Bunjaku dhe u plagosën dy policë të tjerë. Faleminderit Macronit për shumë gjëra të tjera, për misin që tregonte Serbisë, për vërejtjen që bëri se duhet të dënojmë dhunën në Banjs. Ne kemi bërë këtë disa ditë resht, madje mendoj se i kam thënë këtë edhe Macronit kur kemi qenë në takim në Granat, deklaroi Vučić. Ai tha se nuk do të nënshkruaj asnjë deklaratë me Kosovën, pasi nënshkrimi i saj de facto do të thotë njohje të pavarësisë Kosovës. Bota. Një sulm në një spital në Ripin e Gazës u ka marrë jetën mbi 500 palestinezëve. Spitali ishte i mbushur me të plagosur dhe me palestinezë të tjerë që po kërkonin strehim kur u godit nga një raketë. Hamasi dhe Izraeli akuzojnë njëri tjetrin për sulmin, ndërsa ushtria izraelite ka publikuar një video të momentit kur raketa bie mbi spital duke pretenduar se është një raketë palestineze. Presidenti palestinez Mahmud Abbas ka shpallur tre ditë. Departamenti Amerikan i Mbrojtjes deklaron se po ofron sisteme sigurie për Izraelin për të eliminuar grupin palestinez Hamas, dhe kjo nuk do thot vrasje civilëve të pafajshëm në Palestinë. Komentet e sekretares së shtypit Sabrina Singh erdhën si përgjigje ndaj një pyetje në lidhje me raportet për një sulm në spitalin Baptist në Gaza. Sin vuri në duke se zyrtarët amerikan vazhdojnë kontaktet e tyre me izraelitët për të siguruar që civilet në Gaza të kenë atë që u nevojitet dhe të mund të evakuojnë në zona të sigurta. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.